Horoskopi ditor, e premte 13 shkurt 2026. Dashi. Më 13 shkurt 2026. Hëna harmonizohet me planetin tuaj sundues Marsin, duke ju mbushur me guxim dhe vendosmëri. Energjitë e sotme kërkojnë veprim, por mos harroni të balanconi impulsivitetin me mendimin. Ka të ngjarë të hasni mundësi që kërkojnë vendimmarrje të shpejtë. Besojini instinkteve tuaja, por kërkoni këshilla nga aleat të besuar për të fituar perspektiva të ndryshme. Në punë jini proaktiv, por shmangni të qeni tepër agresiv në pohimin e ideve. Në marrëdhënie, një dalje spontane mund të forcojë lidhjet, por keni kujdes të mos i lini pas dore ndjenjat e partnerit tuaj. Financiarisht, është një ditë e mirë për të rishikuar shpenzimet dhe për të rivlerësuar planet e kursimit. Angazhohuni në aktivitete fizike për të kanalizuar energjinë tuaj të bollshme në mënyrë konstruktive. Mund të jetë gjithashtu një kohë e shkëlqyer për të filluar një rutinë të re fitnesi. Nga ana shëndetësore, qëndroni të hidratuar dhe mbani një dietë e ekuilibruar për të mbështetur vitalitetin tuaj. Përqafoni cilësitë tuaja të leadershipit, por synoni diplomacinë për të siguruar ndërveprime harmonike. Demi. 13 shkurti 2026, ju fton të përqafoni ndryshimin, ndërsa hëna në një shenjë tjetër të tokës lehtëson rritjen personale dhe kreativitetin. Një depërtim i papritur mund t'ju shtyjë të bëni rregullime praktike në rutinën tuaj të përditshme. Mos u shmangni nga eksplorimi i rrugëve jo konvencionale që premtojnë përfitime afatgjata. Financiarisht rishikoni investimet. Planifikimi i kujdesshëm tani mund të sjellë përfitime në të ardhmen. Marrëdhëniet mund të kërkojnë durim, dëgjoni në mënyrë aktive dhe shprehni qartë nevojat tuaja. Konsideroni angazhimin në aktivitete të përbashkëta që forcojnë lidhjet. Në punë, përqendrohuni në detaje duke qëndruar të hapur ndaj kontributit të ekipit. Besueshmëria juaj natyrore duhet të ndihmojë në menaxhimin e detyrave në mënyrë efikase. Nga ana shëndetësore, përfshini teknika relaksimi si yoga ose meditimi për të ruajtur paqen e brendshme dhe për të luftuar stresin. Një moment vetmie mund të ofrojë qartësinë që po kërkoni në çështje komplekse. Besoni në natyrën tuaj të palëkundur për të lundruar në sfidat dhe mundësitë e sotme me besim. Binjakët. 13 shkurti 2026 shënon një ditë stimuluese intelektuale, pasi aspektet e Mërkurit sjellin ide dhe lidhje të reja në rrugën tuaj. Angazhohuni në biseda që sfidojnë të menduarit tuaj dhe zgjerojnë horizontet tuaja. Në punë, aftësia juaj për të përshtatur shpejt me ndryshimet do të jetë një aset i vlefshëm. Megjithatë, prioritizoni detyrat për të shmangur ndjenjen e mbingarkesës. Rrjedhëzimi mund të sjellë mundësi të papritura. Prandaj angazhohuni me bashkëpunëtorët dhe qëndroni shoqëror. Në marrëdhëniet personale, jini të vëmendshëm ndaj komunikimit. Keqkuptimet mund të zgjidhen me dialog të ndershëm. Financiarisht, merrni në konsiderat zgjerimin e burimeve tuaja të ardhurave. Diversifikimi mund të ofrojë më shumë stabilitet. Lini kohë për vetë reflektim për të balancuar mendjen tuaj energjike. Ndjekja e një hobi mund të sjellë gëzim dhe të lehtësojë stresin. Kureshtja juaj është një forcë, prandaj eksploroni ndjekje të reja arsimore për të kënaqur etjen tuaj për dije. Ndërsa dita zhvillohet, mbani një qëndrim fleksibël për të përqafuar rastësinë që paraqet universi. Gaforria. 13 shkurti 2026. Përqendrohet në kultivimin e lidhjeve dhe kujdesin për veten, ndërsa hëna thekson nevojat tuaja emocionale. Kërkoni ngushëllim në një mjedis të njohur dhe vlerësoni bisedat zemër më zemër me të dashurit. Përpjekjet profesionale mund të kërkojnë një qasje të dhemshur. Tregoni empati për të forcuar marrëdhëniet në ekip. Zgjidhje krijuese për sfidat e punës mund të lindin kur jeni të relaksuar dhe me mendje të hapur. Financiarisht, shmangni shpenzimet impulsive dhe prioritizoni kursimet për sigurinë në të ardhmen. Intuita juaj mund t'ju udhëheqë në vendimet financiare, prandaj besojini. Është një kohë e shkëlqyer për introspeksion. Angazhohuni në shkrimin e ditarit ose praktikat meditative për të kuptuar më mirë botën tuaj të brendshme. Shëndeti mund të përfitojë nga terapitë holistike. Merrni në konsiderat eksplorimin e regjimeve të reja që nxisin mirëqenien fizike dhe mendore. Në marrëdhëniet personale, komunikimi i hapur nxit një kuptim më të thellë. Mos hezitoni të shprehni ndjenjat tuaja me dashuri. Përqafoni energjitë e buta të sotme për të kultivuar paqen dhe ekuilibrin emocional. Luani. 13 shkurt 2026, sjell në qendër të vëmendjes ndërveprimet shoqërore dhe shprehjen krijuese. Ndikimi i hënës inkurajon bashkëpunimin dhe ndarjen e vizionit tuaj unik.
Në punë, puna në grup dhe shkëmbimi i ideve mund të çojnë në zgjidhje inovative. Prandaj qëndroni të angazhuar me kolegët. Prania juaj karizmatike tërheq natyrshëm njerëzit. Përdoreni atë për të nxitur partneritete të reja. Në marrëdhënie, planifikoni një dalje argëtuese ose surprizoni partnerin tuaj për të ringjallur pasionin. Financiarisht, investimet krijuese mund të tërheqin interesin tuaj. Sigurohuni që ato të jenë të rrënjosura në kërkime të forta. Shëndeti juaj lulëzon kur kanalizoni energjinë në aktivitete fizike. Merrni në konsiderat sportet në ekip ose vallëzimin për të përmirësuar humorin tuaj. Balanconi aspiratat profesionale me kohën e lirë personale për të ruajtur harmoninë. Eksploroni hobi që ju lejojnë të shkëlqeni dhe të ndiheni të përmbushur. Ndërsa dita zhvillohet, shijoni entuziazmin tuaj natyror. Por qëndroni të qëndrueshëm për të lundruar në për çdo ndryshim të papritur që mund të lindë në mjedisin tuaj. Virgjëresha. Më 13 shkurt 2026, detyrat praktike marrin përparësi pasi hëna nxjerr në pa vëmendjen tuaj natyrale ndaj detajeve. Përqendrohuni në organizimin dhe përmirësimin e përpjekjeve tuaja si në punë ashtu edhe në shtëpi. Aftësitë tuaja analitike do të shkëlqejnë sot, duke ndihmuar në zgjidhjen e problemeve dhe planifikimin e projekteve. Financiarisht, është një ditë e mirë për të rishikuar buxhetin dhe shpenzimet tuaja. Rregullime të vogla mund të çojnë në kursime të konsiderueshme. Marrëdhëniet përfitojnë nga komunikimi i drejtë për drejtë. Qartësia është qelësi në shprehjen e mendimeve për të shmangur keqkuptimet. Nga ana shëndetësore, mbajtja e një rutine të shëndetshme mbështet mirëqenien tuaj. Konsideroni integrimin e praktikave të reja shëndetësore që përmirësojnë jetën tuaj të përditshme. Krijimi i një mjedisi të strukturuar lehtëson stresin dhe nxit produktivitetin. Kushtojini vëmendje të ushqyerit dhe mos ja anashkaloni vaktet. Të ngrënit e ekuilibruar siguron energji të qëndrueshme. Lëreni natyrën tuaj të përpikt t'ju udhëheq përmes detyrave të sotme dhe të përqafoni mundësitë për përmirësime të efikasitetit. Përpjekja juaj do të hap rrugën për arritje dhe kënaqësi të ardhshme. Peshorja. 13 shkurti 2026 bën thirrje për harmoni dhe ekuilibër, ndërsa dinamikat relacionale marrin vendin qendror. Hëna inkurajon kompromisin dhe bashkëpunimin në mosmarrveshje ose negociata. Në punë, aftësitë tuaja diplomatike mund të lehtësojnë tensionet dhe të lehtësojnë progresin në projektet bashkëpunuese. Financiarisht, rivlerësoni burimet e përbashkëta dhe siguroni transparencë për të ruajtur besimin. Marrëdhëniet lulëzojnë në partneritete të barabarta. Gjeni kohë për të dëgjuar në mënyrë aktive dhe për të përgjigjur me kujdes të dashurve. Në aspektin shoqëror, kënaquni me takime me miq që ndajnë pasionet tuaja. Këto ndërveprime mund të jenë ngritëse. Kreativiteti arrin kulmin, duke e bërë këtë një ditë ideale për ndjekje artistike ose për të përmirësuar hapësirën tuaj të jetesës. Nga ana shëndetësore, gjeni ekuilibrin përmes ushtrimeve që lehtësojnë stresin si yoga ose tai chi, duke balancuar përpjekjet me relaksimin. Reflektoni mbi aspiratat personale dhe përputhni qëllimet me vlerat thelbësore për të nxitur paqen e brendshme. Shfrytëzoni energjitë e ditës për të kultivuar lidhjen dhe kënaqësinë në aspekte të ndryshme të jetës. Akrepi. 13 shkurti 2026 thekson transformimin dhe vetanalizën ndërsa hëna rezonon me botën tuaj të brendshme. Zhytuni në çështjet në ndërgjegjshme, duke liruar atë që nuk ju shërben më. Në punë, njohuritë e thella mund të çojnë në përparime. Besoni intuitës suaj kur merrni vendime. Financiarisht, është një periudhë për rivlerësimin e investimeve dhe borxheve. Merrni në konsiderat këshillat profesionale për planifikim afatgjat. Marrëdhëniet mund të thellohen përmes bisedave intime. Cenueshmëria mund të forcojë lidhjet. Qasuni çështjeve emocionale me ndjeshmëri dhe autenticitet. Nga ana shëndetësore, jepini përparësi ekuilibrit emocional. Aktivitete si mbajtja e një ditari ose meditimi mund të ndihmojnë në qartësinë mendore dhe shërimin. Angazhohuni në rutinat e kujdesit për veten që ushqejnë trupin dhe shpirtin. Ndërveprimet shoqërore mund të ofrojnë perspektiva të reja. Por jini selektiv se me kë e shpenzoni energjinë tuaj. Përqafoni potencialin transformues të sotëm për të filluar ndryshime pozitive, duke hapur rrugën për një rrugë më të fuqizuar dhe autentike përpara. Shigjetari. Më 13 shkurt 2026. Aventura dhe të mësuarit juftojnë ndërsa hëna nxjerr në pa dashurinë tuaj për eksplorim. Sot, përqafoni përvoja të reja që zgjerojnë horizontet tuaja. Çështjet profesionale përfitojnë nga të menduarit vizionar. Lejoni që kreativiteti juaj të informojë strategjinë tuaj.
Rrjedhimi hap dyert për mundësi të papritura. Prandaj angazhohuni në mënyrë aktive me kolegët. Marrëdhëniet lulëzojnë ideale dhe ndjekje të përbashkëta. Planifikoni një udhëtim ose aktivite që ju emocionon ju dhe partnerin tuaj. Financiarisht, tregoni kujdes me sipërmarrje spekulative. Analiza e kujdesshme do t'ju udhëheqë drejt opsioneve më të sigurta. Nga ana shëndetësore, të qëndruarit fizikisht aktiv i jep energji ditës suaj. Miratoni ushtrime që sfidojnë dhe fuqizojnë. Ndjekjet mendore si leximi ose studimi i diçkaje të re mund të kënaqin kuriozitetin tuaj intelektual. Ndërsa lundroni në ditë, qëndroni të hapur ndaj mençurisë së fituar nga përvoja të ndryshme, duke lejuar optimizmin tuaj natyror dhe ndjenjen e mundësisë të ndriçojnë rrugën përpara. Britsjapi. 13 shkurti 2026 i kushton rëndësi stabilitetit dhe përgjegjësisë, ndërsa hëna e drejton fokusin drejt qëllimeve afatgjata. Është një kohë ideale për të rivlerësuar ambiciet profesionale dhe për të vendosur objektiva realiste. Disiplina dhe këmbëngulja juaj janë asete. Përdorini ato për të motivuar veten dhe të tjerët në punë. Marrëdhëniet mund të përfitojnë nga gjeste praktike mbështetjeje. Shfaqja e vlerësimit forcon lidhjet. Financiarisht, merrni në konsiderat strategji konservatore investimi për rritje të qëndrueshme. Lini mënjan kohë për kujdesin ndaj vetes dhe kohën e lirë. Balancimi i punës me relaksimin siguron produktivitet dhe mirëqenie optimale. Nga ana shëndetësore, jepni përparësi kontrolleve rutinë mjekësore dhe mbani një stil jetese të ekuilibruar. Angazhohuni në aktivitete në natyrë për të lidhur me natyrën dhe për të lehtësuar stresin. Qasja juaj pragmatike do t'ju udhëheqë përmes çdo kompleksiteti që paraqet sot. Përqafojini këto energji për të forcuar themelet tuaja, duke i përshtatur përpjekjet e përditshme me aspiratat më të gjera për një të ardhme të fortifikuar nga përpjekjet tuaja të zellshme. Ujori. 13 shkurt 2026. Amplifikoni inovacionin dhe pavarësinë tuaj ndërsa hëna harmonizohet me planetin tuaj sundues, Uranin. Sot, idet jo konvencionale lulëzojnë, kanalizoni kreativitetin në zgjidhje inovative në punë. Angazhohuni me individ me mendësi të ngjashme për të kultivuar projekte revolucionare ose sipërmarrje bashkëpunuese. Perspektivat financiare inkurajojnë diversifikimin. Merrni në konsiderat eksplorimin e fushave të reja për të ardhura. Marrëdhëniet mund të kërkojnë një ekuilibër midis autonomisë dhe lidhjes. Respektoni ndryshimet duke vlerësuar terrenin e përbashkët. Mbani komunikim të hapur për të shpërndar keqkuptimet. Nga ana shëndetësore, stimulimi mendor dhe rutinat unike të fitnessit rrisin mirëqenien e përgjithshme. Merrni në konsiderat të provoni terapi ose kurse alternative. Inovacioni përshkon ditën tuaj. Përqafoni të rend dhe të pazakontë me entuziazëm. Ndërsa lundroni në mundësi, besoni instinkteve tuaja dhe fuqisë së komunitetit për të mbështetur aspiratat tuaja vizionare. Shprehja juaj autentike frymëzon ata përreth jush, duke krijuar një efekt valëzues ndryshimi pozitiv dhe frymëzimi. Peshqi. 13 shkurt 2026. Nxjerrni në pa empatinë dhe kreativitetin ndërsa hëna hedh një shkëlqim dhe mshurie mbi ditën tuaj. Intuita rritet duke udhëhequr vendimet personale dhe profesionale. Në punë, qasjet imagjinative fitojnë vlerësim. Përdorni inteligjencën emocionale për të nxitur bashkëpunimin. Marrëdhëniet përfitojnë nga komunikimi i sinqert. Ndarja e ndjenjave thellon lidhjet. Njohuritë financiare mund të vinë në mënyra të papritura. Jini të hapur ndaj nxitjeve intuitive në lidhje me shpenzimet dhe kursimet. Nga ana shëndetësore, angazhohuni në aktivitete artistike ose muzikore që sjellin gëzim dhe qetësojnë shpirtin tuaj. Praktikat si meditimi rrisin harmoninë tuaj shpirtërore dhe qëndrueshmërinë emocionale. Ndërsa lindin sfida, besoni në aftësinë tuaj për të lundruar në kompleksitete me hir. Përqafoni mundësitë për reflektim dhe rritje personale, duke lejuar që dhe mshuria të udhëheqë ndër veprimet. Lejoni që energjitë e buta të sotme të frymëzojnë një kuptim më të thellë të vetes dhe të tjerëve, duke krijuar një ekuilibër harmonik në zbaticat dhe zbaticat e jetës. Ndjeshmëria juaj është forca juaj.